Për të tretën ditë të radhazi, Kina po vazhdon manovrat e saj ushtarake pranë Tajvanit. Këto manovra detare nisën pas takimit të presidentes së Tajvanit, Tsai Ing-wen, me kryetarin e dhomës së përfaqësuesve të SBA-s, Kevin McCarthy. Din leadershipi kineze kishte paralajmëruar në mënyrë të përsëritur se nëse kjo gjë do të ndodhte, do të merrte masa të forta. Pekini, që e konsideron ishullin një provincë të shkëputur të vendit, e cilësoi operacionin si një paralajmërim përfundimtar për qeverinë tajvaneze. Të hënën në mëngjes, Ministria e Mbrojtjes së Tajvanit deklaroi se kishte pikasur 59 avion ushtarak dhe 11 anije rreth Tajvanit. 35 nga avionet e zbuluar kaluan vijën mesatare të ngushticës së Tajvanit dhe hynë në zonën e identifikimit të mbrojtjes ajrore të territorit. Qeveria e Tajvanit ka dënuar stërvitjet, ndërsa SBA i ka kërkuar Kinës të tregoj përmbajtje. Marina Amerikane ka dërguar një luftanie pra një ishulli të kontestuar në detin e Kinës jugore, të cilin Pekini e ka fortifikuar me instalime ushtarake për të vendosur pretendimet e tij territoriale në rajon. Edhe pse Marina e SBA-s tha se operacioni i luftanies është në përputhje me ligjin ndërkombëtar, Kina e përshkroi manovrën e luftanies amerikane si të palishme, duke thënë se ajo hyri pa miratimin e qeverisë kineze në ujrat e barrierës koralore, Mei, pranë ishujve Nansha. Tajvani e konsideron veten një shtet sovran, me kushtetutën dhe lideret e tij, por Kina e cilëson si një provincë që duhet të vendoset nën kontrollin e saj, qoftë edhe me forcë nëse është e nevojshme. Presidenti i Kinës e ka bërë të qartë se ribashkimi i Tajvanit me Kinën është një mision që duhet të përmbushet.